Nuk ka mujtë më plesu dokumentacioni për ta kryer transferimin më pas, është kërkuar një leje veçantë nga klubi Roman në FIFA dhe... Ja, është raportimi i gabushëm, se di kush ka raportuar se çka ka ndodhur, domethënë, nuk është arsye. Okay. Ne jemi të lidhur për zyrës, këti kemi laptopat, këti kemi telefonat, ato të media, media rumune kanë shkruar për një gjë të tillë. Ja, media. Ani ata kanë të gabuar. Jo, jo, a kuptohet ajo, veç zakonisht deri me Juve janë ata. Pse ne gabojmë? Lërek, ka ndodhë masafotit. Shëri si kem, diska mat lakë. Ka mujtë me ndodhë masafotit e ka zhjithë, nuk ka qenë problemit e na, ka qenë problemit e ekipi që ka morë lejtorin, e kanë regullu, por nuk ka pos të bëjmë rrymë as me kur që tjetë, me jemi tre persona që kemi qasje edhe në temes, edhe në FIBA Connect. Për ata ishte qudi, për shkak që nëse s'ke mujtë në zyre, ofër për Ramizin e Litë të ungër një tur dhe ke mujtë me bo. Ja, s'na ndodhë. Nuk na ndodha. Në rast se kish ndodhur, apo kupton, po domethënë. Çka ka zgjidhje tjera? Nuk është se kemi postat domosdoshmë me transferu lejtorin me tregu drejtën më me çefe kish shumëojt. Fatkeqësisht nuk po jemi. Pse pse lëshuat? Sepse janë dy arsye, do nuk ka të bëjë me çështje financiare, realisht është më shumë çështje sportive në këtë rast. Okej. Okay. Na po krijojmë lejtor, por nuk po arrim të mbojmë për shkak se kushtet cilat po ja ofrojmë na nuk po janë ato që po ja ofroni klub tjetër. Skuadër tjetër. Edhe tashti nuk po mundesh me mojt një djalë të ri për kundër dëshirës vet, për faktin që e ka një kontratë me një arsye teknike. Prandaj, do në thonë, kemi vendus me liru për kundër asoj që ma me qefek shumë. Nuk është na impact financiar që neve na ndikon shumë. Me gjitha ta, ndodhe që ndodhe, kemi besoj fond mjaftushëm lejtore për të vazhdu me qenë konkurente. Okay. A një duke kërku zëvendësimin e Blesës? Po drejtori sportiv është u morë me atu, besoj shumë shpejt. Edhe pse është pak e vështirë, sepse afati kanë limtuar. Po, është mbyllur, mirë, po, futbollistët e lirë që janë në kontratë. Futbollistët e lirë, ose nëse ka ndonjë shkputje të kontratës profesioniste, mund të transferojmë. Po. Besoj se shpejt do bëhet diçka. Vetëm kujdes që mos ketë luajtur në dy skuadra futbollisti, pasi që... Po ja, kemi mjaftushëm staf që i përcjellin, kemi dy tim menaxherë, besoj se nuk na ikin. Sa i përket Stinorit, po shohim një Prishtinë artan pak më ndryshe. Ndoshta një Prishtinë që nuk ka bërë merkato të mirë. Mirë po, merkato ja ma e mirë ka qenë rikëthimi e futbolistëve të lënduar. Kemi pos mjaft futbolistë lëndumë që jenë po. Këty, tani është një janarë shumë e vështirë të bëhet merkato, të jemi sinqerë, du të jemi shumë të kujdesëm, jemi bo gabime të kalume për cila po përpishëm të mësojmë, që diskutu edhe ma heret, është bërë një transferim mjaft i mirë mbrojtje i Arlen Imanit, kështu që përgjësisht aje që është të sboshku me drejtuarin sportiv, jemi të mënu me mojtë një farë balonci, të forcojmë skuadrën, po mos të i kalojmë limitet që i kemi, si buxhetore ashtu dhe të planifikimit. Okay. Edhe janari përgjësisht nuk është nuk është periudë transferimisht. Në aspektin financiar, Prishtina qëndrën mirë, raportohet. Po. Nga njerëz ndryshëm që janë ofër klubit që duket më në fund gjërat janë në vi, si që thojmë ne. Si mos bëhet në emision special për atë punë, do të thonë mirë jemi në rregull. Dëgjoj, ne kemi mërim me bonë stabilitet financiar. Po, më në fund kemi po, i pam edhe shifrat të ligjit sponsorizimit, nuk ishin. Po, janë të pamjaftueshme, ato realisht është ka qenë intervenimi i aksionarit. Kryesisht Raman Aladinit në këtë rast jemi të sinqert, sepse dëgjoj, për të mëvojtin e ekip në kompeticion për 20 vjet, konkurrent ligë, janë shpenzime, aty janë akumulu obligime me vjet. Na peshojmë edhe vetë sa është e vështirë, mujnë me ta dokumentu ekip nëse po. Ki komunikë.